Pacienti 60 vjeçar të cilit ju realizua transplantimi i pari mëlqis nga një donator i vdekur, sot ka përfunduar trajtimin në spital dhe është dërguar në shtëpi. Ai kishte një sëmundje të avancuar të mëlqis dhe sipas mjekove praktikisht nuk ishte asnjë mënyrë tjetër për t'i shpëtuar jetën. Transplanti u krye më 24 nëntor. Donatorja ishte një grua që u konfirmua se i kishte vdekur truri dhe familia e saj pranoi të dhuronte organet dhe të shpëtonte disa jetë. Përveç mëlqis, janë transplantuar edhe dy veshka. Zoran Karagjov, drejtori klinikës së kirurgjisë digestive dhe koordinatori transplanteve në këtë klinik, falenderoi ekipin e mjekëve dhe infermierëve, si dhe bashkëpunimin që patën me ekipet e tjera të përfshira në transplant, bashkëpunimin me koordinatorin kombëtar për transplantimin dhe Ministrinë e Shëndetësisë. Se të toa se zaborava. Më duhet të pranoj se kjo nuk ishte lehtë për të arritur. Kemi punuar shumë, kemi investuar shumë dhe këtu kemi arritur të hapim një kapitull të ri, jo vetëm në fushën e kirurgjisë digestive, por edhe në shëndetësinë e Maqedonisë së Veriut. Në fund dua të falenderoj publikisht familjen e donatorit. Pa humanizmin e tyre, ne nuk do të kishim një pacient të shëndetshëm që shkon në shtëpi sot dhe nuk do ta kishim arritur këtë sukses në kujdesin shëndetësor. Ministri i Shëndetësisë Bekim Sali vlerësoi se ky është një hap historik përpara për shëndetësinë e Maqedonisë së Veriut, që na radhit në sistemet më të mira shëndetësore që kryejnë me sukses transplantin e mëlqisë. Përndryshe, ky është transplantimi i 6 nga donator të vdekur gjatë këtij viti. Siç e theksova, e para është donator i një mëlqie, e cila i jepet një pacienti të cilin sot e kemi përcjellur në shtëpi. Puna e përbashkët ekipore e mbi 100 mjekve, motrave medicinale, personelit administrativ, rezultoi që këtë vit të kemi transplantim të 10 veshkëve nga donatorët që kanë ndruar jetë, 2 zemra të pacientëve me gjendje të rëndë dhe 10 transplantime të kryera të indit të eshtrave. Në 2 vitet e fundit, në qendrën klinike universitare janë bërë 8 transplantime të zemrave, 30 veshka, 20 inde kockore dhe tani mëlqia e parë.